Së dashur, jemi rikthyer përsëri në studio për të vazhduar me bisedën në studio, siç janë zëvarë minutat e rezervuar me fillim nga ora 18:30. Por sot e kemi pakës më herët, pasi që kemi një mysafir special, mund të themi një mysafir nga një vend pakës më i largët, na vjen nga Mali i Zi, nga Tuzi realisht. Është përfolur shumë që gjendet i lagje për smundje të rënda, kur flasim për smundjen e kancerit, patjetër është ajo që fatkeqësisht pësojnë shumë njerëz, por që për të nuk është për folur dhe tërsisht nuk është e njohur edhe në mjekësin botërore. Megjithatë, janë shumë persona që drejtohen dhe mbështeten edhe në mjekësin alternative, më gjithsesi do na flet edhe mjeku popullor zotri Rifat Dreshovic, që vjen nga Tuzi, Mali i Zi përsërisë edhe një herë. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Faleminderit që je sot me ne, ke marrë rrugë gjatë për të ardhur në këtë emision. Faleminderit se dhe ju që na keni thirrë si mysafir marrësat në emisionin e juaj. Është kënaqësia jonë dhe na keni nderuar. Kur flasim për mjekësin alternative, sa kohë është bërë që mireni me këtë? Na me këtë punë merëna dinastia jonë është 200 vjetë e vjetërë. Gjyshi, baba im, deri që ka arë, deri të unë tash. Tradit, pra. Tradit, pa. E ki pas vështirë me vazhdu këtë profesion? A i nuk është asë kolajt me vazhdu, për më dashtë me marë me vazhdu, se baba më kalon amanet. Dhe amanetin je duke bartu, duke punuar me vullnetin më të madhë, pas je edhe i kërkuar dhe i licensuar për këtë punë. Ashtu ishte, po kena licensat prej Universitetis Farmacis Beogradit edhe prej Ministrije Shnetsis Malistezi. Kur jemi tek licensat, është vështir të marit ajo? Ka zgjat shumë procedura e licensës? Pa i ka bërë pak një disa muaj. Vetëm disa muaj? Po, sa i kanë bërë prolimet e për barën e që i kam quë me i prëllu në universitet. Na të regove më gjërësirë se kur ke filluar dhe që është tradit sa e përket ti profesioni, sa e përket mjekësis populore, ku flitet të zoher, cilat janë së mundjet, ndoshta cilat edhe që indimon drejtë shërimi? Adi si, populli, njerëzit kanë nevojt shkretit së mundjet që janë për gjithë farë fejloje së mundjet, ka dhe disa së mundjet për shamu që ta shkishas me një se marim kohë veti që nuk mui me moni mu, ka smunje që unë i mojnë, në smunje që janë më të shtira, që janë deri të kanceri, në ato smunje të shtira, vesh se mui me moni mu, që vaqoj me imunitetin aqë të fort, e një mojnë me organizmit mu prodhëru me largu smunjen pre ati njëriut. Pra, fitimi i përdorimit të ilaçeve bimore, cilat janë edhe cilat bëhen, është sepse fitojmë imunitet fort. Imuniteti fort, ajta runë shnedën e trupis insanit. Fiton gjithë se cili pacient këtë imunitet, apo në varet nga personi? Shumica e fitojnë imunitetin e fort, jatë përja ta e lëkena rezultate pozitive, kur janë e smundjet pak ma të rana. Me pasaj edhe mundin, smundjet e vështira, cilat janë se për shambull kancerin, cilin po e përmendim ko pas kohë. Në përmjet kësaj forse, cila edhe i vije, edhe e mund kancerin. Janë këto të sukseshme, si pas jume? Pa në mund tha që tash, na jasaj smundje vërë se mujme më avit me imunitet të fort. Se na nuk e napim i lachin direkt me shërush kancerin, por unimojme që i avarrisim imunitetin jaqë të fort, që e përdoroj me organizmin e njeri jut, atëra i bën luft e dërgon smunjen prej ti, atër në kënë bën prihena pacienti njësë me bën më mirë, në gjithë se mund mu i mund njoftu, e lë analizat kër i bëjme të reja, ato kalzojnë rezultate pozitive. Dë shiroj të ndalem të ek loj i ilaqeve cilat i përdorë, qëfar lojt i ilaqe është përdorë? U ilaqe, kena tana janë ilaqe barna bimore. Veç barna bimore me receptur familjare. Gjendën këtu në vendin e juaj apo duhet përësitën në ndonjë vend tjetër? Jo, na i kena aty që na i kanë dan amanet part tanë, ta shdi që një jetë na i kema kujdes aty edhe na i prolojme familjarisht. Ka në majtë zi këto bim janë në shdo shtëpi apo i keni ruajtur vetëm jo? I keme ruajt na edhe mu gjithë ka disa që godinë, por ne kemë recepture në vjetër, 200 vjetë që edhe recepture ruhet, që i godisim pika disa lojesh për disa smunje. Është e vështirë të kujdeseni për to? Për ato bim, është vështirë, duhet kujdes shumë i marë? Kujdesim, ne i kemë kujdese i pajme, si që kanë paj prinja ta në baba unë e gjyshë unë, ne kanë kalzuja ashtu dhe ne vazhdojme tash. Fshinja cilë t'i keni në Tuzë,
kërkojnë ndonjëherë nga jo bim tila, apo nuk i lejon e që të mare? Nuk lejo, mujnë marrë me i marrë një janët e smutë të veç. Po, vetëm së. Mu shëru, po. Kryesisht, cilat bim janë ato që kërkojnë më së shumëti, e që nuk mund gjindën vendet e tjera? Qyre, tash ato, unë nuk isha për, direkt me i njoftu, me i lejmru, tash mujme me se ato janë që ka është regulli që unimojnë e popullit, e kem rezultate për i tyne. Ka numër të madhë së mundjeve, ndryshme, cilat duhet shërohen, dita e ditës fatkecisht vetëm për rritën të së mundje? Por rritën së mundjet se është radiacije male është për jashtën, e njerëzit për bëhen së mundje, na e mjekët, na me barë në bimore, edhe mjekësia munohë në muni musa në lejon zoti. Këtë ndimes të madhe të lënë e bëni drejt një suksesi që arrin edhe deri tek shërimi, sa ko zgjatë? Zgjatë me vite, me muaj? Zgjatë prej 6 muajve deri 1 vjetë, vëllë da vazhdojmë edhe mas vjetët, vazhdojmë të ka dikushi. Duhet që këto barnat i përdorin zdo ditë, 2 erë në ditë, 3 erë në ditë? Ata si kush ka tash, nuk ka zgjatë kush për shemu diagnozën njësoj, në i kalzoj me kur vjen me marë barin, ka recepturën aty si duhet me i përdorua, për barnat kur kuj nuk i ajë normal mui me funksionu, me punua, me jetua normal edhe barnat me i marë. E i respektojnë gjithar këto këshila tuaja që duhet i marin barnat? Do t'i respektojnë e një kanë qivë mu shëru, duhet me i respektu. Êshtë numri atyre që vinë pacienta më shumë, meshkuj apo femra? Po apë qyre tash, numrimi nuk kisha me ditë mu këkale femra dhe mashkuj. Femrat shumit që janë me probleme gjinit, mitra, mashkujt prostata, mulqia, mushkrit, ka loje diqa, kanë me diabet, me pse me majasil, ka loje gjithvarësh. Kur jemi tek sëmundja në gjith, tek femrat, të cila mosh dominojnë më shumë? Ka më shumë tek mosha 30, 20, 50, apo nuk ka? Po, allata nuk ka numër aty, si kon ka pësmunja, ka allë që janë me mosha matereja dhe matë vjetra, aty nuk kem kur s'kem ba isoj numërit me dit, me i numerua me dit të manë. Po për majasilin, sa ka ankesa? Sëmundja majasilit është e përhapur shumë? E përhapur shumë, ele... Nuk gjenë shërim? Nuk gjenë shërim e në medicina dhe vjen pej stresit ma shumë ti, e latë barin për majasile kem registru si barë bimore, shumë është me sukses, vine njerë i tanë me duart dvarosuna, e le unimoj me vine pas disa kohes, si më stishim pak kur në qëfar smunjet e ndurë të tyne në kom, në trupë të tyne. Të qërejt në dalën të kjo smunje, pasi që edhe ka të shumë, sa kohës gjatë? Smunja majasilit. Po, me muaj apo me vita dhe kjo? Me muaj, muaj me vita. Si kush, adici, kur kush nuk e ka isoj organizmi, nuk reagon në misoj. Dikuj reagon ma parë, dikuj ma vonë pak, duhet veç me prit pak, edhe me ka njeri me energi pozitive, me besim, që do të bëhet mira e punë dhe do të bëhet me siguri. Janë pacientit tuaj me energi pozitive, Zohar? Pa i duhet, kur vine të unë, e bajme një kumeta të bashkarisht, duhet me besu në energji pozitive, se do të bëhet mujë mu më aderi të shërimi. Përmendom edhe femnat, përmendom edhe meshkujt, por të shërit të ndalim edhe tek fëmijet. A ka edhe fëmijet? Ka edhe thmi, që janë e më shumë të thmi me diabet, po lajmërohen. Ka është i qapë, bëllë keqe me diabet të mija. Qëka është ka këto në diabetin dhe sa është e mundshme të mundet ajo, së mundje? Një gjoni, aty i godisim pikat. Pikat që më bëjnë luft me pankreas që e germojnë me lënë vetë insulinin. Edhe kem pa shumë raste me sukses. Se për shemull, une i kalzoj që i duhet kur marë pikat për diabet, duhet me këshyrë e mi vlajmru dhe mjekut që i kontrolon mjeku i vetë. Atër a i shkone ja zvoglën numrat e insulinit, diko në venë në tableta, edhe diku ja hjekë edhe tableta, si ku i reagon organizmi. Pra, në ndihmojnë shumë këto bim. Me qëtati ju kene edhe laborator, apo jo? E kem laboratorin, aty ku i prolojme, tanë e kem të regullit, të registruame si firmë, gjithë ka tanë është rëdhë, ja të i godisim, ja të i mushim, është deklaracioni, kur ajtë në barna tona, tanë shkru në aty si janë prëllua me, kur janë testua me gjithë, ka tanë është me regullat.
Si duken produktet e juaja? Ambalazha pa tjetër janë? Në ambalazh, po, në ambalazh, është aty të tanë shkruan gjithçka. Është e një firme si onë, ku i prodhojme, si prodhojme, gjithçka të shkruan. Është e kjo artë pra për gjithë kjo. Dëshiroj të ndalim edhe tek së mundjet në gjithë, por përmendëm ato rrethasaj, por edhe deri tek diabeti, përmendëm që ka shumë tek fëmijët. Po te mosha më e rritur, ka edhe shumë nga ata që ndoshta i keni ndihmuar edhe deri tek suksesi për të mundur diabet. Ka edhe te mosha te njerëzit me moshë më të vjetër kanë edhe aty suksese, boll, por ka edhe njerëz që ka disa për shembull e konsumojnë edhe alkoolin, deri çishë po rrall është ata belda 2%. Ata nuk kish me i thënë kur kujna, kur merë banat tona, që i vjen më shëru, alkoholi s'ki të me guzoj kur më konsumohet. Pra nuk dëshiro, nuk duhet, nuk preferohet nga ana juaj që të konsumohet alkoholi? Jo, jo, është ndalu arepsisht? Jo, kur se qësh. Ju tregoj nëse kam përdur alkohol? U tregoj, unë gjithka u kalzoj. Po ata nëse e kam përdur, nëse kam pigja të asaj kohë që kanë qenë me terapi? Duhet, alkoholin duhet një kanë pi, duhet me naluhet alkoholin, nuk uzen me pi me këtë terapi. Kur jemi tek kemoterapia është më e rënda. Kemoterapia është shumë e rëndë, sa që nuk mund të diskutohet kundrejt saj, po sa është vështirë të kalohet ajo? Ja, se përmendëm që imuniteti fitohet kundrejt saj. Që aty na unimoj me njerëzve që janë me atë smunje të rëna, se e kalojnë aq kollajt kemoterapi, nuk e njejnë, që çuditen edhe mjek dhe vetë sa fort mahen deri që e marën e unimojnë këto pika që vaqojnë imunitetin e fort. Tek pacientët tuaj ata cilët edhe i keni tashmë, e kanë të drejtën vetëm të qëndrojnë shtrirë, apo duhet dalin të lëvizin, të marin ajtë pasën? Jo, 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 mujnë një këne shohin vetin se mujnë dalin, mujnë lirisht me dalë. Ska nevoj më shtry me ne në shtratra, mujnë me dalë. Po për raset më të vështira, cilat janë ato? Cilat së mundje ndoshta janë mësë fështire të ndimohen këtë drejtim? Në bëjë së mundje të shtira. Një gjoni, së mundje të shtira gjithë të cila është të shtirë cila nuk shërohet në medicinë. Gjithë të cila është të shtirë ka problemin e vetë që në tash së mundje me i numru të tana që nuk mundje mu shëru në medicinë, se medicinë bën gjatë mu shëru e la ka rezultate a nuk ka, por unë kisha gjithë të cilit pacienti, thomë që edhe mjekët duhet më një gjua, terapia mjekëve duhet më marë regulisht, me këtë terapin tonë që va napim nga me barë në bimore. Mirë po, edhe terapin cilin e jepin mjekët e tjerë, duhet të marën edhe ato barëna, por edhe të terapia juaj, dyat. Po, po, mujnë e lirisht me i marë, pa problem. Nuk shkakton diçka të keqe? Ja, ja, kur s'ka panullës rezultate. Edhe kisha mu thënë pacientave, barë në bimore, kur të marën, kur mës me marë, ata që nuk është regjistruam, ashtë që nuk është të testuam. Se nuk din që ka marë, ashtë që ka konzumon, ashtë që ka pinë. Pra ka dhe gjëra tila që përshiten? Aty duhet me këshyrë, nuk uzojnë me marë diçka që nuk është të regjistruam nga ona e shtetit edhe që nuk është regjistruam. A keni të gjuju për ndonjë rast, ka thënë ndonjë pacient që ka marë diçka që s'ka qenë regjistruar? Ka pa raste, bolla, së është jem tesha dhe meso raste është që më kanë kalzu, por unë ata gjithë kush e din vetin, vetu këm kalzu që në është e bjen e vetin një situasë të keqe, se nuk mujnë më bëhaj asë terapia mjekut, asë terapia jeme që i vanap, me marë diçka për shemull që nuk është, që nuk është testuam, që nuk është të regjistruam nga onë e shtetit. A ka shumë mjek popullor në ditët e sotme? Pa i ka, unë si mu kalzu, ta shumë me të punë nuk mara me banë keta, sa ka mjek, unë di me kalzu për veti që ja ta që ka unë apim njerëzve, është me siguri të regjistruam. Dhe ndryshoni për i tjerëve? Si? Edhe jeni me ndryshë se të tjerët, punën që në e kryeni në përmjën? Punën që e banë i vetë, unë jam i në përgjigje për punën të me njerëzve, se barnat e mija janë e tana të regjistruame, testuame në universitet, edhe prej nga one Ministri e Shëndetësisë Malistezije. Keni raportet mira me gjithë mjekët? Keni raportet mira, se ata i qojnë e vetë, ata pysin pacientat e mi, me shumicë mjekët valajojnë e me marë edhe këtë barin bimore që vë napim na. Ka edhe asi mjek që nuk e përkrajnë, do shta edhe mjekësin alternative? Ka mjek që nuk e përkrajnë dhe që nuk janë të njoftuam.
Njoftuam me pacient çka merre si merre, se kur u difton se është për shembull bari bimor i regjistruam e i testuam kur një mjek nuk ja nuk i thot mos me marr me siguri. Kesh un pacient edhe nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, ku është numri më i madh? Kem nga Kosova, nga Shqipënia, prej tën Republika, jena t'lipun gjithë ku në përbojt, prej Amerikat, Australiet, Evropet, në tona këto Republika që janë ka dikur t'Jugoslavet, prej gjithë ka vine, kërkojnë barna tona. Vinë të kjo, apo kontaktoni në përmjet telefonit? Një herë kontaktojnë në telefon, me arën avesh, una va kalzoj një termin kur duhet marrë, la ta vine, une va bëjnë gati barin, marrën barin, Maj me ku me atin muhabetin aty gjithka, mërë në vesh, registrohen, tjera herë vaqoj me atër në napër të parën, hena këshyri gjithman kom qef marë pacienti direkt të unë, me pa ku punoj, me kush njena qka dhe normal, e tjera herë nuk ka shnevoj marë se jaqoj me natër direkt barin atje ku jetë. A jeton në Kosova, jeton në Amerikë, na ja dërgoj me barin. Edhe në Amerikë dërgojt? Gjithë ku na va dërgoj me barin atë. Në përmjet postës dhe është në duaj? Në për postës DHL-it, ne për me autobus ku mujnë me shkua, veç mos më kenë aj pa barë kur i ka kërkes për ta. Ka nga njerë që nuk mund të ndimonin të një pacient? Ka haraste, ka smunja e bandë vetëm, që vine vonë, që smunja merë ma, ka, për allë aty munohen a mu, një mua me ba që mos sa në lejon zoti. Po sa e përket dializave, mund të ndimoni në këtë aspekt, apo nuk e bëni këndimis? Ata cilët janë në dializ, që ndërsa mundohen... Po, kuptoj, në munohen, e la aty mundi mua, por aty është pak problemi komplikuam, se ata vine kur vesh këtë marojnë e shqim, por o prap, në qysh në adin nuk e hup njeri sa është njeri u gjallë që mush një mnimoj. Po nga Kosova, nga cili qytet ka më shumë pacienta? Prej tanë qyteteve këna pacienta nga Kosovë. Nuk ishë me ditë me kalzua në umrin të manë në regullë pe cili qytet më shumë ditë kemë. Naturisht edhe nga Mali Zi. Edhe në Mali Zi ka shumë pacienta. Ka edhe në Mali Zi, bolë. Je i kërkuar tashmë edhe i njohër në gjitha vendet. Cilat janë këshillat e tua për gjitha ata që ndoshta nuk janë? A duhet u shenë shëndetshëm pikë spari dhe të dinë qëfar të hanë, qëfar të pinë, që të mos arrinë edhe dhe të sëmundjet më të këshia? Me gjithë të cilin person taze e bajme një kumet, u kalzojme qka ljupet, si ljupet gjithë qka u kalzojme. Edhe tona shenimet ne i registrojme, edhe dime qka kur fretë në telefon, për shemulla, fretë për Amerike, ta prej Prishtine, ta prej Malis të Zi, ne dime qka duhet ati me i quve me i lanë. Dhe gjithar janë të sakt. Por, sa i përket këtyre, përmendëm e hire që janë deri në një vetë, që ndoshta mund të shtyhet së mundja, deri atërë dhe mund të ndihmonin shërimin e saj, duke konsumuar gjeratila cilat edhe jepni. Ka më hirët, ka prej ata që shërojnë, pra ndihmonin edhe më hirë për 5-6 muaj, ndoshta fillojnë, tjenë më mirë, vazhdojnë t'i përdorin e ndatë u deri një vetë? Vazhdojnë e përsi jo se... Qire, njëri muja aty edhe mu prevarit, banë ma mirë për 2-3 muja, thot hajde se ta sëmri për ma me vazhdua për gjyës vjetët. Aty të kalzën se ka njësë trupi ytë me marë këtë barin, organizmë ytë, e ti duhet me vazhdu, nuk u zonë me këput, me ndërpre. Duhet me shko deri në fund me pastru trupin prej së munjët, pa. Deri të është i sigur. Në gjitha që janë të respektuashëm, po cigaria është e lejushme, e ndaljani? Qire, cigaria... Asë nuk thëmë me pi, asë mos me pi, një gjithë të cili njeri u një shë duhanin se i banë keq, nuk uzonë me pi. Deri që të shëtë se lajë që e fi njeri u të le duhanin një loje, një shë se nuk i banë që derë për shënë edhe mu i me vazhdu me pi. Por nuk jam ashtu për ata për me pi, le duhanin mu i me të banë që derë për shënë edhe kur e pinë me shumicë. Ata që vetë vinë pacienta e fshehin emrin e tyre, apo dëshirojnë nuk e kam probleme dhe nësë është emri tyre, tregojnë se kush janë? Tregojnë, ja, ata që vinë e mu shëru, ku i thënë. Qyre, ka që njëne që s'kanë qie për shemëm me vukalzu emni tyne, ka smunje që janë infektive, radi koj shijet, radi ata kanë diskresin të garantum të me për jetë, me siguri. Edhe kundrejsoj. Po, të hepatici... është vështirë kjo, shumë e përhapër, ndimoni shumë këtë... është dhe aty bjen njeri një sëj depresijet, me stresa,
Aty munohen Allah, aty njerëzve muni mua, edhe me më kumet me ta, edhe mullan terapi, munohen e sa munohen e, për duhet gjithë të cili njeriu, prej kredi vjen, psihe njeriu, një menon pozitive, e si beson se ke mu shërua, me siguri ke mu shërua, e ka njerëz për shemull e menon negative, për para se që janë një shërimi, a i shtirë shërua. Pra, stresi shkakton shumë qka? Shkastron stresi gjithçka prej stresit më i madh. Edhe këto sëmundje. Tona sëmundjet gati i vine prej stresave. Tashmë numri i kontaktues është miqdashur pranë ekraneve tuaja televizive, gjithë ju që të shironi, keni mundësinë të merrni numrat, vetë kontaktoni me mjekun popullore pra, është zotri Rifa Dreshoveç, cila është porosia jote për fund, me që jemi minutat e fundit. Unë me i përshëndua ta në populli që në ka këshyrë Kosovare, edhe në diaspore, edhe këta e ishala s'kanë me pas nevoj për mua sa më pak u ne bëzot i shnet, e kivet ishala e ruen e shnet dhe ne vetë. Falim diri shumë ishte knaci që jo kishim. Falim njerë se la ju. Mi që do ashur, ne arritëm deri tek minutat e fundit për bisedhe në studio, por shkoputimi për pak qaste dhe rikëthejmi për sëri për të vazhduar merje dhe në emisionit të pas zites katror.